Në një dalje të posaçme për mediat, Grida Duma ka thënë se dalja e ministrit të brendshëm Samir Tahiri në teren tregon dështimin e tij. Ndonse ky fundit sipas saj gjatë gjithë kohës është munduar që të mohojë kultivimin e lëndëve narkotike në këtë mas të madhe. Pas aksioneve të një pasnjëshme të efektivëve të policisë së shtetit në disa qarqe të vendit për gjetjen dhe azdesimin e lëndëve narkotike të kultivuara, ka reaguar Partia Demokratike e cila përmes sekretares së marrëdhënieve me publikun Grida Duma i ka thënë se po luftohet droga që nuk ka paguar haraçin e Edi Ramës. Në një dalje të posaçme për mediat, Duma ka thënë se dalja e ministrit të brendshëm në teren tregon dështimin e tij, ndërsa ky fundit sipas saj është gjatë gjithë kohës duke menduar që të mohojë kultivimin e lëndëve narkotike në këtë mas. Shfaqja e Tahirit në parcelat me drogë në mënyrë festive bashkë me gazetarët që merë me veta, më e pakta është konfirmim i dështimit ti. Përpjekja për propagandë, për show, po jep rezultatin e kundërt. Pasi vërteton, të vërtetën e thjeshtë. Kanabisi ekziston dhe është i përhapur kudo, ka mbuluar vendin. Edi Rama, deri dje, deri sot, e ka mohuar se Shqipëria është mbuluar me drogë, por sot, kemi managerin e ti kryesor në këtë fush, Tahirin, që pozon i gëzuar në për parcela me kanabis. Kjo shfaqje e turpshme nuk e mbulon dot të vërtetën tjetër të hidhur këti fenomeni, që në Shqipëri, në atë Shqipërin me miliona rënjë kanabis, digjen ca bim në mënyrë selektive, kapet ajo drogë që nuk ka paguar 30% të kshefat, të këtahiri, të krama. Të vetmit paliqëshëm, ata janë ata që guxojnë të shpëtojnë skemës 30%. Ky është realiteti sundimit vendit nga droga, nga bandat e Ramës. Kjo është sot Shqipëria rënuar ekonomikisht, e rënuar konkurenca e pastër nga ekonomia kriminale e hashashit. Sa i përket aksioneve, Duma thot se ato janë paralajmërimet të Ramës për të detyruar kultivuesit që të paguajnë haraçin tek ai, pasi në të kundërt janë të humbur.